mirë, po duke e ditur fillimisht se gruja e ka obligim me i bo hyzmet burit të vetë. Për mos me zgjat, pika e katërt, është vëllezër të nderuar, disa këshilla shkurtimisht lidhje për çiftet bashkëshortore, qoftë ato çiftet bashkëshortore që janë martuar ishtazi, apo ata që janë martuar edhe më herët e që ndoshta ko pas kohë po na ikon disa udhëzime profetike lidhje me sjelljet ndaj bashkëshortëve. Së realisht, çështja e jetës bashkëshortore është në vija trasha e ndërtuar mbi dy parime, parimin e dëshirës, e dashuris dhe të mëshirës. Qështja e martesës thash është një uthim që ka mundësi me qenë dhe i gjatë dhe më ka mundësi me qenë dherë në vdekje, që jo që dëherë shtyje në senet me dashuri, pa pa tjetër kësaj dashurie duhet me ashtu edhe një mëshirë, edhe një mirëkuptim me zvete, e që duhet ndërtuar raportet mes bashkëshortëve mbi këto dy parime, që çdo familje nuk funksionan në qovë se nuk mbretërën atë dashuria dhe mëshira e mirëkuptimi me styre. Mirë po, po du më nalë vetëm tri qështje, tri këshila. Këshila e parë lëzër të ndaruar është që mu mundu qiftet bashkëshortore me ndërtu familën e tyre mbi fejnë Allahot Azevgjel edhe mbi atë se si me arritë knasin Allahot Azevgjel. A thjesht të jenë të dheqër nga këparim që njëri tjetër të ndihmojnë dhe të janë gjesin dorën për në rrugën të Allahu Azevgjel. E këtë e shohim qartë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur ka thënë se Allahu e mëshiroft atë burrë i cili quhet natën mu falë, edhe e zgjën familjen e vetë mu falë, edhe në qovë se nuk zgjohet familja ti mu falë, e merë dhe e lakë dorën dhe dhe më thonë e stërpik gruan e vetë që ti ndihmojt të quhet atë falët aja si aj. Apo thotë, Allahu e mëshiroft atë grua e cila quhet mu falë natën, edhe qëmë burën e vetë mu falë, edhe në qovë se thëtë nuk qohët burë, e lakë dorën dhe stërpik ftyrën e tina që të ndihmoj mu që. Thjeshtë lëzër të ndëruar, ajo që duhet me konë edheqër dhe martesa tona dhe jetët bashkëshortore, që me ndihmu edhe në kryrën në obligimeve, por edhe me ndihmu që një jetetën me largu prej haramit. Se pejgamberi s.a.s. një hadith ka thënë, se nuk ka deponu, nuk ka marrë kush asë gjë më të mirë, se një zemër, dhe më thonë falenderuese, një gju që e përmendë Allahun Azevgjel, dhe një grua të mirë, e cila e ndihmon atë në fejnë e tina. Thjesht, kjo është a që du të me konë raporti me burë në grusë. Jeta ka sfida, ka mundësi dhe ma njeri o të joshët nga haramet, qovë burra po gru, ka mundësi ndë njëherë herë, dhe më thonë obligimet që i ka njeri në këtë jetë të largojnë, apo të harrojnë nga dhe obligimet ndaj Allah të zëgjel, mirë po njëri tjetërit ja përkujtojnë dhe ndihmojnë që mi qurë në të Allah të zëgjel në vend dhe më largu nga haramet. Kjo është këshilla e parë. Këshilla aty dhe zërë të ndëruar është që në familjet tona mu mundua që mi mbizotru një moral i mirë, një moral që në ka mësu për nga mbere sallasallem në ka këshilu me të. Khajrukum, khajrukum li ahlihi, u anë khajrukum li ahli. Mëj miri për jush, është ajë cilështë mëj miri për familën e tina, e mëj miri për familën time, unë jam. Jo, si shpesh shohëm që një njeri, kur del me shoqërinë e vetë, me kolekte vetë, ka mundësi me qenë shumë i këndshëm, që njëzët dhe më thëmë mundi mirë me të, me më betin e tina, mi po i njëti përsan, kur këthejt në familje, si me ardhë mund, dhe nështë në kryes tjetër, duke nështë fy, duke ofendu, duke malku, nështë dhe me keqe, edhe duke goditur, e që kjo nuk është morali për nga mbere sallallari vësallim, që është si në familje e tina, edhe nuk ka kërkuar kështot të ndërtohen raportet bashkëshortore. Unë e përmarë vetëm një shembull nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
Jo, dini me Ajshën njëherë në një luft, ka qenë dhe ka marë Ajshën me vete si shoqëruse, dhe ju ka thënë në shokëve të vetë, shkoni për para, shkoni për para, edhe vetë kam betë me Ajshën, edhe ka thënë Ajshës, apo garojmë vrapim, cili po ja të i kalojmë një tjetërit. Edhe atëherë ishte Ajshë atët më eri, në mënë dhe, dhe më thënë me peshë me vogël, dhe ja tali kalem për nga mberit, sallallahu alaihi wasallam. Pas një kohë, prap një rrugtim më ushtrije, me ushtri për nga mberit, sallallam, pe e dërgon prap ushtrim për para dhe për mbetet më ajqës, prap të garojnë me të. Një për këtë radhë, ja të i kalem për nga mberit, sallallam, sa e shte kështë shtuar peshë, dhe më thënë dhe ja të i kalem dhe për nga mberit, sallallam, kjo ishte pa të humbjen më herët. Mirë pa e që po du me thonë vëzër të ndëruar, për nga mberë sëmë këtë mosh, kërë martuar me ajshën vetim ka kalu 50-et, ka qenë për nga mberë Allah, ka qenë u dhesë ushtrije, se ka qenë rrugë me ushtë, dhe më thonë, për me shku me luftu. Këtë këto, shtyrja në mosh, për nga mberë, u dhesë ushtrije, së përpengojnë që me gjithë kohë dhe me relaksu, edhe me relaksu me familjën e tina, edhe nështë të me bo një gorë të tilë. E kë frym e moralit të mirë, e sjellës të mirë, dhe më thonë, në vetë familjet në duhet edhe në puna mungon në kohët e fundit, edhe qështja dhe këshila të tretë zërë të ndëruar, është se thash nuk ka mundësi njeriu me udhëheq, dhe më thonë, jetën e vetë, gjithmonë qofta e bashkëshortore, apo diçka vetëm me dashuri, po që nuk është edhe mëshirë aty, po që nuk është mirëkuptimi aty, po që nuk është ndonjëherë me arsyetu njëri tjetrin, e këtë nuk po e them vetëm se më ndu që, domethënë është një edukat bashkëshortore dhe psikologjike, mirë po në qofë se e kthejnë edhe vetë mësimet për pejgamberin së selim, e sheni këtë shumë qartë, e sheni të pejgamberin së selim, ku ka thënë për burrit, i ka thënë, la yafruku mu'minun mu'minatan, in rad në kariha minha khulukan, radhja minha khulukan akhar. O nuk e urren, burri gruan tërsisht, qofë se urren një vesë të saj, i pëlqen vesë të tjera, thëm. Nuk ka për një vesë me urejt krejt, po duhet thjesht me arsitu për shkak të veseve dhe edukates dhe gjështjeve të mira që i ka ajo. Po atë kundër të në njëtën këshkida ka dhëmë për nga mbejrës sëmë grave, ka thoni kam po në gjëhnem mas shumë t'i gratë. A thot për shkak të mohimit, e pyesin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, a është fjala për kofrin? Thot jo, ja, je kfurn el ashir. Jan muse ndaj burrit. Do sa shumë të mira ja bën për një të keqe, i harron ato të mira, thot se kurr pe te hajskun po, kurr mirë s'm ke bë. E këmsim, këto dy hadithe po na tregojnë që na duhet me arsyetu njëri tjetrin. Ska njëri patmeta, zë kosh ka mundësi me pas gabime, dhe burë me pas gabime, dhe gruën me pas gabime. Mirë po të mirët, me ndërmjecu dhe me arsetu dhe me mbyllë sytë, dhe me pas me përkoptim, dhe me thonë, ndaj asaj të keqë, apo asaj vejse të keqë, që mund të me pas.